Reperi shqiptar Feronit Shabani, i njohur ndryshe si Fero, ka njoftuar ndjekësit në rrjetet sociale se ka vendosur të largohet nga muzika. Në një shkrim të publikuar në Instagram, ai thotë se dëshiron ta lë muzikën që t'i përkushtohet fes islame dhe familjes. Ai më tej ka bërë të ditur se falet 5 herë në ditë dhe se është penduar për çdo këngë që e ka realizuar. Pak kohë më parë, Fero u përball me një sër akuzash se ka dhunuar bashkëshorten e tij modelen e njohur Arbenita Ismaili, me të cilën thuhet se është në proces divorci. Fero dhe Arbenita janë prindër të një vajze të cilën e pagëzuan me emrin Nina. Reperi njihet si një personazh problematik, teksa disa herë është bërë protagonist edhe me arrestime apo shoqërime në komisariate.